الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمداً عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا Vëllezër të nderuar, të gjitha falënderimet dhe tërë lavdit i takojnë vetëm Allahut të Dhul Gjelal. I lutemi dhe i përgjerohemi madhrisë së Tij që të na udhëzoj dhe të na drejtoj dhe zemrat tona të i bashkoj. Nuk bashkohen këto zemra derisa nuk pastrohen prej çdo xhelozie, prej çdo sëmundje të shpirtit dhe zemrës dhe të mendjes, formën dhe mënyrën më të mirë të mundshme. Prandaj ilaçi të gjitha këtyre gjeshtjeve është që t'i kthehemi Zotit tonë sinqerisht dhe seriozisht dhe të njëjtën kohë t'i lajmë anash fjalët dhe deklaratat e thata për t'i rrekemi punës dhe angazhimit dhe disiplinës dhe namazit dhe moralit dhe të kërkojmë falje sepse me falje arrihet me atë të cilën Allahu Dhul Gjelal nuk ishte mja dhonë askujt përveç ati i cili e kërkan dihimen dhe mshiren e ti. Njëherë të regohet të dashurit e mi se Allahu Dhul Gjelal me lekun e vdekjes të cilin e ka kriju edhe ja ka mundusu me kry një pun për të cilin vlazër të dashur nuk e ka lyp me leku i vdekjes, por Allahu është a i cili e ka titulu, e ka urdhnu, e ka bo obligim. Edhe vlazën të dashur, Allahu Dhul Gjelal për e pyt me leku në vdekjes. Me lek i vdekjes për e omer njerëzve shpirtin. Për e omer njerëzve shpirtin. A ke kojt në herëti? Që është farë pyti? A ka kojt me leku i vdekjes? Atëherë po përgjigjet, ma shumë se sa pytja. O Allahu Dhul Gjelal, njëherë kum kojt, njëherë kum kesh, edhe njëherë jëmë frigu. Edhe me leku i vdekjes kë ka frigu, kur ja ku morë shpirtin një robit tënë. O Allahu Dhul Gjelal. Allahu Dhul Gjelal, edhe pse e din, për kjo biset më u bo kurështar na me dit, për gjigjen e saj, tha me leku. Kum qajt, ja kum qesh, mas pare për njësë për i qeshneve. Kum qesh, me leku për i thotë Allahot. Shkova tha me amor shpirtin një njeriut i cili tha deka e ka nëndzon të këpëtstari. I thejke këpëtstarit, a une isha mro pa ti, i thejke këpëtstarit, në reqmi që të këpët se kome i moth, e kome i përdër edhe një vjetë. E kesha tha vetë me veti, tha kë nuk këtë e di që unë e masti jam, e si të këthehet, këmë ja morë shpirtin. Në prag të këpustorit e që shpirtin, ato ja morë shpirtin. Me leku i vdekjes, me urdhën të Allahot. Jëmë kam qajt, o Allah murdhënove fillan gruje të re, me shku me ja morë shpirtin e kesh fmin në gjinin e vetë. E tu i dhonë gji, unë me shku me ja morë shpirtin. E la fëmin, tha, masi i dha, masi e ka ushqy, ja morë shpirtin, tha, fëmiju i vetë, tha, deshplosi, tu koj, tha, kom koj, tha, me ta, po urdhë një ëtë o Allah, s'kom mujt me i thonë ju. E kur, tha, e kur, tha, je frigu, tha, jëmë frigu, tha, kërë më shku, tha, me morë një shpirt, një robit tënë, sa herë, sa u afrejsh, afer shpis të ati që kisha me amorë shpirtin, dilke, tha, një drit e modhe prej ati veni, tha, sy deshmi qërëj, sy të deshmi vërbëj, që kumë jek, tha, prej tut e modhe, tha, më ju afru, nuk disha që ka ko, tha, Allahu e pyti, e dite, tha, kush ke aj, rëb i imi cilin ja morë shpirtin ti, ja tha në nuk e di, tha ajo është ajë fëmiju i cili ti
kur ja ke marr shpirtin e amës ti, e ke lënë tu çojt, e unë ju më kujdes për atë fëmijë, e është rrit, e u bë dietar, e u bë njeriu i madh i nahis dhe këmbët vet, sa që edhe ti i cili je i ngarkum me ja marr shpirtin, ke postë dru, mu afru ofër ti edhe me marr shpirtin prej ti. Kjo është kujdesi Allahut për robërit e tij. Allahu Dhul Gjelal na është një derë ta mbyll, e të sprovën, por anë të djathë ti ka hopë një qenë, vëllohi edhe të majtë ti ka hopë një qenë, më shkobre më bloku që aty ku ta ka mbyll Allahu, këshur pak të djathë, këshur pak të majtë, se namën të Allahut, qatë penges keme te i kalu, keme ka përcy në emrin e Allahut Dhul Gjelal. O vëllazën, ti lutemi Allahut, që të na udhëzën Allahu, që të na pregadit për këtë moment që kemi me dalë para ti, sepse nuk ka kush që ymrin na mundet me nashtu. Ai që ka ymrë nuk ka kush që ka mundësi pleqenin e vetë me pëngu. E përderisa qenë ka kjo punë, që ka kemi na që jemi lazdru, pse na nuk i këthemi Allahut, a nuk e kemi po vetën pasqyre, a nuk jemi tu e menu, se nuk kemi me jetu sa kemi jetu, për do të këthemi Allahut, a të këthemi Allahut të e bartë gajlen e tjetrit, apo të i këthemi Allahut të e bajt gajlen tënë, se qysh do të jetë sahati vdekjes, dhe nata e varrit e cila është me gjatë se nimi vjetë, edhe të njejtë në ku, qysh do të i dalim Allahut Dhul Gjelal. E ketë vlazën a i cili e ka dertë, nuk ka ku mu marrë me pun të huja, nuk ka ku vëllazën të dashur mu gajlu dhe mu dertëlu që të populli me dertët të përrëndësishme. Atëherë Zotin e falenderojmi dhe e madhënojmi, i cili na ka mundësua vëllazën të jemi të umetit Muhammed Mustafa Salehi Salatu Selam. Vëllaj për parësi e madhe, vëllaj lë adhim për parësi shumë e madhe, për këshisha o vëllaj, për ka mujtë Allah dhe gjelal me nalon, na i popull tjetër mos përkon fare musliman bre. Për ka mujtë Allahu Dhul Gjelal më në nëzirë nurin e imanit për i zemrave tëna dhe më jadhon dikuj tjetër, se nuk po mundet Allahu Dhul Gjelala. Pse na mos t'i falenderohemi ati ma shumë, pse na mos ta kujtojmi këtë vlerë, nuk ka pare që e pagun fjallën tëne që i thu t'i je shqiptar, musliman edhe bjen shahadet. Nuk ka pare që e pagun shnetën tëne o vla. Nuk ka mall, as nuk ka pasuni që e pagun mundësin që t'ka dhuru Allahu ty fëmi. Nuk ka parë dhe pasuni që e pagun. Ti kur qosh e dzel gjumi natën, e duhet me imlu fëmi të tu të shpia. O, thuj, elhamdulillah që i kia ta e vlad. Po, thuj, o, mës dhem goja. Thuj, o, Allah, mbromi, ja Rabbi. O, Allah, udhëzomi, ja Rabbi. O, Allah, drejtomi, ja Rabbi. A peshe kultura anti-vlerave, e cila po mundohet me glabru vlera tona, është prezente në gjdo mes, në gjdo qysh, në gjdo skaj të vendit ton, po mundohen me të madhe vlazën rinin ton me na e drogu, po mundohen me të madhe rinin ton me na deviju, po mundohen me të madhe vlazën të dashur, këtë vend me gjithë këto egzote, nuk jenë të shku ka 3-4 vjetë, edhe jenë disa egzote të heshtura, të mundu me e largu, me e zvoglu, me e të kur, me e zvoglu numrin e këti populli, nuk dija i na të e morvesh, na nuk jena të e morvesh, nuk e di na edhe qka duhet me bo, edhe me morvesh, se kësajde nuk duhet, po duhet i këthejemi zotit, edhe do duhet të punojmi për të mirën e arshme të cilën qysh punun të partë të tonë dhe këshin gojle për ne. Vëllajlë adhim, si kur mos ta këshin gojle ata, sot këtë komoditet që na sot jemi duke jetu, nuk e këshon për jetu. Edhe mos harovloj dashtun, sa herë këto të mira sot kësh shqiptar dhe kësh venali, këtyne trojve autoktone që jetën, kur babgjyshët si ka posë? Kur këto të mira nuk i kam pas para arsit tanë, kur vlazën të dashur, mirë për të dashur të mi, na nuk jemi merituar që i kemi nësët këtu. A din kushën, ata që kanë hjek që nësët jemi këtu, ata jenë me merituar për këtë punë, ata dhe ta marrë një shpërblimin, kurse ne do të bëmi shkaktar për ata që vinë, ma djasë për djemë të tënë dhe vojzat tënë a ju, por do të jemi për nipa e mbesa, e stërnipa stërmbesa, e atëherën të dashurit e mine se ruhemi nësët,
do t'i gëzojnë mirat, insha Allah, ta që vinë pas neve në emrin Allahut. Por nëse na menojna vetëm për vetë vetën tunë, binduni, jam garantu si mëj madhë prani jush, dhe jam dorzoni mëj madhë prani jush, që nuk do t'i gëzojmi as vetë, e lere mos bëtë muhabet për ata që do t'vim pas nesh. A nëse na menojmi për ata që vim pas neve, edhe na do t'jemi mirë në emën t'Allahut. Nuk do t'na lenë Allahu me je keqë, por edhe do t'a kenë mirë edhe ata që vim pas nesh. Kjo arrijet e jo vetë me fjalë, e me qëndrime, deklaratat fata, por kjo arrijet me punë, me vetë besim, me sakrificë, me afërci, me dashuri të madhe që do duhej me ngjall ky besim dhe ky iman. Sikur na ta keshëm imanin stabil, do ta dënojm vatanin ton më shumë. Vatani nuk duhet me dosh vetëm kur sulmohet prej serboslavit apo prej grekut i cili po tenton me luhat pemën e shqiptarisë. Mirë po, të dashurit e mi, vatanin, tash është sfida kryesore, kush e ka dashnin hakikat, se aji cili është në pozit e nuk punon sfida më e madhe për të dhe kundër argumenti më e madhe kundër i ti, do t'jetë ky pozicion, edhe se aji cili nuk ka, edhe nuk bënë sabër dhe nuk munohet këtu me pasë. Nuk munohet këtu me pas. Kjo është qëndrimi jam i publik. Njani më thirë një ditë, tha unë përshkaj e mora vizën gjep. Eca! Unë e anisa me qajt. Aj bejke hajgare me mu. Vëllah ladhim, unë e umërzita. Vëllah është për mu umërzita vëllazën. Sepse dëshmërët e të nuk e kanë dhonë jetën e tyne. Më gjenë më të shtrejt që ky vend tjetë fatë. Që halon një zëtë vjetë nuk jenë bo shkolla tona të mbyllën. Edhe njerëzit tanë të kurën në numër, kjo lej politike, kjo lej strategjie, kjo ishë kanë përshtati armikut popullit tunë, armikut shekular këti populli, që shpesherë mundohen disa shqipfales, të cilët mendojnë edhe shkinisht, e flasin shqip, që me na e ndru trasen, edhe me na e ndru mënyrën e të kuptuarit dhe të menduarit, se kush është miku jonë edhe kush është armiku jonë. Populli shqiptar e din fare mirë kush do duhej me kon edhe kush do duhej dhe kush do duhet me qenë. Pra ndaj neve jemi në gopë me fjalë, na kemi nevoj punë, kemi nevoj angazhim, kemi nevoj aktivitet edhe kemi nevoj të dashur të mi bereqet, e bereqeti nuk vjen pa hyzmet. As kësmeti kanë thonë plesht nuk vjen, pa pas hyzmet, e hyzmetin për ta fitu, duhet këgja aktivitetin e nxeshur me posedu, që në formë dhe mjënë më të mirë të mëshme, insha Allah me aqëllu. Allahu na mundsoft e na udhëzoft, e me edukim të mërfilt, Allahu na pasuroft. O Allah që po të lutna, mundsoja arave tona, e rrugve tona, e katuneve tona, qyteteve tona, të freskot me shiun i cili do të zbret për i teje, ja Rabbel Alemin. O Allah, një shi freskus e jo frikësus. O Allah, u dhëzana, e falna, e mundësana me këku falje, që të na mundësash të shiojmë e mbëlsin e stinës të vjeshtës, e mbëlsin e stinët dimnit, dimërit dimër, e vera tjetë verë, edhe të jemi të kënaqën në vatanin tonë, të jemi të kënaqën e të sigurët në venin tonë. Allah i përmirësoft, krerë të shtetë tonë, Allah e përmirësoft populli jonë, se qësh jemi edhe i kemi, Allahu na udhëzoft, e na përmirësoft, e na drejtoft, e na letësoft, e gabimet na i falt, e mëkatet na i asgjësoft, e të metat na i mbuloft, e se vapet na i rujt, a i ka mundësi, të vdekurit tanë gjeneti rahatoft, të smurit tanë Allahu i shëroft, ata që kanë bela, e kanë probleme, e kanë ngatresa, e kanë mos marveshje, Allahu i udhëzof për të ardhë deri të pajtimi, për të ardhë deri të miratimi, për të ardhë deri të gëzimi. Allahu rrejtjen në largoft, me dashni Allahu në zavëncoft. A i ka mundësi, pra nda i lutemi dhe i përgjerohemi vetëm madhënisët i. E kulli kauli hadha, estagfirullah li, velekum, i thash këto fjalë, të synu zotin me na falë, më falë të mu, edhe në juve, e në gjithë popullin tonë, derin kiamet, inne hua li u dhalik, o l'kadiru alej. Elhamdulillahi Rabbil Alemin, wal aqibatu lil muttëkin, wala udhvana illa ala dhalimin. Inna Allahe wa melaiketahu yusallu nalën nëbiji.
Ja e juhelledhina amenu sallu alejhi o sellimu teslima. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema sallajt ala Ibrahime wa ala ali Ibrahime innaka fil alemin hamidun mejid. Allahumme barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema barakt ala Ibrahime wa ala ali Ibrahime innaka fil alemin hamidun mejid. Vlazën, thot Zotin Kur'an, wa la tahinu, wa la tahzanu, wa antumul a'launa, in kuntum mu'minin. Mos u shqetësohuni dhe mos u dobësohuni, se ju jeni më të lartët nëse jeni besimtarë. Para se me zbritë të poshtë dhe me thirë me i zini i kametin, deshta një dy fjalë me e thonë. Rrugës, një djali vogël, klasë të parë hala nuk ishtë dalë. Po që edukimi mirë fillt i prindit ti, i babës dhe i nanës ti, më nali, po dhe i vogël, po si me kom plak, mashallah. Tha u hoqë, po du, tha me të nëru, tha se baba dhe prindim, edhe nana, edhe baba më kanë mësu që ty me të nëru. Me që dardhë. E nëzurin nga gjepi ti një dardhë. Vëlloj ladhim, mu ka duk ajo fjali, edhe i gjest ati ka që i vogël, që më nëraj, futi më ka dhonë lira, dukat, apo dirhem, pashallojnë e madhë, dhul gjelal. Prandaj, fmitë tonë atë edukimin e mirë filt që kemi pasë, amoni ju koftë, mos lëshoni pe në edukimin e mirë fillt, se fëmijët shumë na u kanë lazru. Shumë rjetët sociale në edukimin e ty në kanë diku o vlazni. Pasha Zotin e madhë, marën vjen me menu, limo me thonë, qka punim e qka poshohemi. E kejtë kjo vlazën të ubune për shkolla, kanë përgjets, kanë me dhonë përgjetsi, jenë përgjets mësust edhe mësuset, jenë përgjets të gjithë ata përgjets e ministris edhe të gjithë ata përgjets e shkollave, që me pos kujdes në edukimin e tyne. Allahu ja u letësoft, Allahu ju një muft, Allahu edukimin në shkolla, në shtëpi, në gjami, në gjitha vendet publike, Allahu e instaloft. Inne hua le, vëliju dhalik, ul kadru alej. Thyra i kametin vlojdashur, pregadito, na inshallah dhe pak në kam betë në gjami, me punu në gjami në Brëboniqit, dy kupullat e vogla i kemi kry, në kamet, edhe kupullat, veqat pak a gjithë, kupullat e modhe, gote e kena, me lejnë Allahut, insha Allah që së pritëni vlazën, me në një mu, si zakonisht, në këni një mu mjaft, pasha zëtën mjaft, në këni një mu, mirë për dinë vlazën, se jam i bindun, që nuk ka njëri cili ka dhonë qoftë edhe një metelik, qoftë edhe 5 cent, që e jepë për këtë drejtim, e që runa zët i ka ro pishman, pasha Allahin e madhi, kur nësë të rëthon. Pra ndaj, ta përfundojmë i qatë gjami, insha Allah do të dele bukur, edhe do të një gjami e mrekulushme, insha Allah u dhulgjelal, e të kryimin formë dhe mjërën më të mirë të mëndshme. Zotë i shpërbleft e qofshët faqebartë, edhe nja, nuk i ki 5 cent, nuk i ki një era, për i ki pak matrosha, na ti bojnë atima, po, ti bojnë atima, i të mosu për marak, se një unë i thike, s'po kam tima, dhe zhë, ti bojnë atima, na, vëlloj, ti bojnë atima, edhe një, edhe dyta mësarra, shkone më rekqyrni që a kena punu, shkone më rekqyrni, shkone pak kqyrni që a kena punu, se nështë ati kushtet, qyrni u e gjave, s'po thët, a, na, s'po dina, s'ku po dhojna, shkone kqyrni, nëse hongër pitja të psia omet, pasha zëtë, në amën të allot, hajtë zëtë i rujtë, haqin që po pretë, në ofërej,